Unë e kam thënë para se me hy, emra që përfliqin media, portale, ishin i pjesë e madhe që janë këtu, gjithashtu dhe i Oltës. Dhe i kam lexuar në profilet e tyre, në Google-u, portale, lajmet, vërtetat, pa vërtetat, thashë të theme, gjitha. Dhe Oltën e shifsha që ishte pak ajo që më duhej. Në shkuptim, për çfarë? Po ta shpjegoj. Ajo që më duhej. Ajo që më duhej, e them momentin kur hyra brenda në shtëpi, ishte edhe shejbile derdhja godës verës, se thoi kur derdhët ka sherr. Unë sa hyra, i kalova 4-5 banor që ishin fillim që mos gaboj ka qenë Genti, Erjoni, Amosi, i kalova që shkova direkt e Olta, dhe i kam në dorën, e kam po në sy, dhe i kam thonë, e moj Olt, moj Olt. Dhe e kam përqafu. Në atë moment, kja ka pas godën e verës të kama, pa e pa, hiq, i kam rrash derë, dhe si shtojnë kësho, si shaj, që këtu do ketë shërë. Dhe ashtu ndolli. Pse më është dasht? Më është dasht se dosha një natyrë si vetja, që kishte shumë gjashmëri me mu, që qëndronte, që kishte edhe zërin, që ishte edhe profesor aktore, femër, zisutohet, dhe që e disha që nuk do të rrishte mrapa, nasi gja, për do ishte gjithmonë, shto milun, shto ujkjo, shto milun, shto ujkjo, për duke bak të gja, e disha shumë një që po tecë të ashtu si eci, për hirtë vërtecë, e disha që do linim një e komplet shpinë. Dhe do ishim unë e kjo. Pastaj, se sa të fort, do ishim ne, për të kryu ato të ashtuquajtore që opinionistat i thonin ushtar, komandant, general, diplomat, në të etash, aja pastaj u shifte rrugës, dhe u pa rrugës. Po në këtë e kisha se thosha, gjdo Big Brother, pa diskutim, gjithmon ka pas dy kryesor, që u evidentonin që një avë parë. Dhe me ata dy ecë të shpia dhe në fëmë. Ju e zgjodhët njëri tjetrin, apo, letemi, ishte rastësor, dyshja. Më falë, ti përgjigjim së ajo në veç të themë edhe vazhdo ti mos të ne? Unë do jem shumë e sinqert në... Unë së jam dorë, unë e kam zgjell, po s'kam gjetë momentin e dur kur. Dhe momenti i dur ka qënë kur debatoj me Gentin, dhe a bërë i gjitha debatin, a bërë i gjitha është drama queen, pje ku qeder, tje shtrig, po si a bandë tja tje këtë pun. Pra, unë e mora mlefin e Gentit, i natin e ti, vërtëtsin e ti, dhe elshova kësaj. Dhe që nga i moment nuk ndalë me madhë, më thamë. Se do të të bëjë faktor, edhe unë kam kuptuar këtë gjithë. Nga i moment, kina vazhdu. Duke qënë se mua më dodo në disa një gjarje, sepse unë kam thënë që muajnë e parë unë kam qënë pak out, kam qënë pak, nuk kam qënë unë, nuk kam qënë të rezin time, sa u stabilizova. Dhe, po më ndodhen dinamika pa i kuptuar dhe unë vetë, dhe sigurisht Luizi, duke qënë një studiuet shumë i mirë i kësa loje, ka menduar që prit pak se kjo po ikon shumë për para. Dume në qofte dhe për kesh, ose për mirë, nuk ka problem, po për shkon shumë për para. Duhet ambri dhe bëri këtë gjë që, kur Genti ishte vetëm, shkoj të Genti dhe e shpjegoj. Dhe këtë gjone ndjeva, për nuk më shqetsoj as pak. Po kishte njësë pak më herën, sepse të kryloja, baj mënd që Olta, e vetëm ti të ndërpresisht, ne mos ndërpresim. Të kryloja, si që e tha natë në para ty që mund gjesh në five tu, të nesër me në tha që ju dhe jeni bashk, të kryloja filloj pas taj që ty Kjara, Luizi po të bën shumë dëmë, Luizi e dëgjon, dhe atë filluan këto. Po pritë mi zemë, pritë do vindet e ty. Po do vindet e ty, se po flasim për netër që... I afroj që ditë në parë të kun. Dhe qa bërë e pastaj, më dojë t'i vespita. Mua më ka ndodhur komplet në mënyrë naturale kimia me Luizi. Ne kemi që unë bajmën që kemi disa video, foto, që kemi të qafe. Ka pas edhe kimi, do me thënë. Po, ka pas, që më fillim. Në ahiste, mua beti fillon, në mënë kemi bërë batuta në fillim, qesh në më shumë, gjithmonë më ankoj për Kjarën që ajo së më donë, në më kur më kapte në përcepat e shpisë më thoshtë, më fakë shumë, nuk bëhet më, unë qeshja shumë, përpishesh ata mësoja si të kapte Kjarën, ndërko unë e kuptoja që dhe atë që bëndë me mua, e kishte skem dhe në raport me Kjarën, a i din të shumë mirë se ku po vind të ankoj për Kjarën, që kjo biset bëhe i faktor. Unë e dija, për nuk përshetëson të farë, sepse më përqenë të shumë Luizi si natyrë. I e din të shmaqik e do aljosh? Jo, jo, e dija që në atë ko. Po e dija, po të kisha shumë që e fshatë, a kisha shumë e ty. A ka qënë Olta e vetëmja që ka kuptuar lojën të ndë? Se ka kuptuar së Olta. Aha, mërë pafshëm. Për këtë, për këtë, kam dëshmi, ju kam ju treve, një, dy, tre, kam gjithat publik jashtë, kam gjithat të filmime, nuk e ka kuptu kush. Për sa ko, të gjithë, vazhdonin e thoshin, këj kërcëton, këj intimidon, këj bënd, nërko që e kisha thanë me këtë ftyrë, në atë klip, kur kam hy, që unë dua të fitoj. Unë do luj me se cilin për jush. Në qosë unë do kur është zohem,
unë do qohen me studios dhe ju ullëm gjujt gjithve, ju dhe familjarve tuj. Por ama, për gjatë kohë që jemi aty, po aty është loj, dhe do jetë loj e fort. Okej, dakor, se nuk do e lojë si dua unë dhe ju keni drejt me lujt si shdoni. O, Luiz, më këtë pak përgjë, pse mendojnë që unë s'ta kam kuptuar lojën? Po, pse ke kuptuar? Se ne ishim në sintoni perfekte. Ora, më thua që unë s'ta kam kuptuar lojën, ose ti mua, jo? Atjera gja, Olë, nuk mund të shme naj 100% loja aty më rëndë, se s'mund të shme naj, është absurde. Mund të amash i javë, mund të amash dy javë, do delë gjithë vetja dikur. Ne kena pas kimi, kena pas kimi, por unë të kuptoja shumë i lëvizit që ti bëje. Me tana, ne i kena nominu pjesër matë malë të tyne me syu në ti, kështu që kjo është gja që në ka në natyrshëm, nuk kena... Unë e kuptova që i metë shumë njërë me ty kur, unë bisha ty, ti mbishe mu, zhaku për mashemu, bitë ty, arbri mu, delë darmalë dhe. Kështu në dhe me shdo banorë, në nga të roshim nërkoj i këshin ta. Pra se pas kam kuptu fërë. Pra me dhosha unë kjo është e keqa do mos doshme e shpis për mu. A mu të themon, ne që kemi qënë jashtë, kemi parë lëra tuaja, skema tuaja, edhe nuk kemi qënë të përfshirë emocionalisht edhe kemi kuptuar. Ajo që nuk bje unë fare dakord me ty, është që unë nuk besoj fare të kjo gjia në kuadër të lojës. Unë mendoj që të gjithë ju... Sa po e sa, Luizi, që bas ty avesh, aty jemi në gjithë real. Po. Po, pra të kjo intimidimi, të këto, unë besoj që ti nuk i ke bërë, ose nuk jenë djerë i mërzitur, i shgënyër, i natosur, i friksuar, pra, mendoj që edhe kjo frika jote, më tërë të mbaroj të lutam, edhe kjo pasiguria jote, ka ndikuar që ti të sillesh në mënyrë të tjerë, të tillë me banorët, unë nuk e besoj të gjëja në kuadrë të lojës, por, tërë të ditë ka menduar, pse e fitoj Luizi dhe nëse mua do më pyesin, si pas mendimit tënda, ka diçka të mirë në lojën që ka bërë Luizi apo në strategjin që ka bërë Luizi dhe ka menduar shumë mirë këto ditë. Dhe po e gjitha dhe unë diçka të mirë. Ajo gjëja që ty të ka bërë fitues për mendimin tim që s'ka pasur asnjë nga banorët e tjerë, ka qenë përgatitja jote. Unë nuk kam qenë përgatitur sa ty, përsa i përket banorëve, përsa i përket dinamikave të Big Brotherit, përsa i përket gjërave që ndodhin në Big Brotherit, të lutem të mbaroj. Por fakti që ti ke qenë i përgatitur për gjithë strukturën, si filon, si mbaron, qëfar duhet atje, kush janë banorët, kush janë opinionistët, qëfar është e rëndësishme që të thuash, për këto mendoj që e meriton që e ke fituar. Ke qenë i vetmi i përgatitur nga banorët. Kjo ka bërdalimin të nga banorët e tjerë. Dërsa, përsa i përket intimidimeve, unë deri në fund nuk do jam kur, dakord, never. Ti thu përgatitja jote. Përgatitja jote, po. Ndërko që kjo natë u hap me një hyr intro të Arbanes, e cila tha, sa po, ke fillu, arma jote e fort, ka qenë batuta. Mua nuk më bëni për të qeshur ato batuta. Nuk ka lidhe me strategjin, ma beso, unë qo se do të bej batut ty tani, nuk është strategji, sepse nuk janë njetit banorë këtu, ma ata që kanë kenë në Big Brother të përbot. E kuptoj. Dhe nuk reagojnë njësoj. E kuptoj. A që ma tepe që humori nuk a njësoj. Kjo studimi që ke bërë ti edhe, kjo populizmi që... Studim kam bërë për një loj përgjësiet, për me ditë se si duhet funksionë zingjiri, qa nëllë, kur ka penalitete, kur ka fike mikrofonash... Ti këtë e ke vendosën në kontekstin shqiptar, edhe e ke përdoru kontekstin shqiptar dhe masën edhe populizmat. Përsa i përket batutave, unë për shumë latu humorin të nuk e kuptoj gjithmonë. Dhe nuk është që kam qeshur gjithmonë. Ka të gjyrat të tjera të ty që më kam pëlqyër, po jo humori. Unë nuk kam që nga ata që kam qeshur me humorin të. Po njerëzit ju ka pëlqyër humori. Njerëzit pa tjetë. Zhak, me beso për zote, nuk kam hik të fare me të pëlqyër ty. Nuk kam hik të fare me të pëlqyër ty. Nuk kam hik të fare me të pëlqyër ty. Nuk kam hik të fare me të pëlqyër ty. Nuk kam hik të fare me të pëlqyër. Unë ty jashtë, debati që kemi pasur ne jashtë, ty të është dashur, ty të ka quar dhe në fund. Unë kam dashë ju dy të ishit kundra me, gjdo prime. Se kur bëshim debat me banorët, me banorët quet kakofoni. Jam dakord. Kur e bëjnë ju dy, nuk është kakofoni. Jam dakord, ti do të të dyre, ti se përbalon do të mua. Oj, përbalon do të dyre.